ta na prezantohesh. Unë jam Albin Sylja. A kina e poezi që se haron kur? Poezi. Edhe me na thonë 2-3 rishta, fiton njën e pish shpërblimeve. Hajde, kujto pak. Ideja mo për momentin. Për shembull, kujtohu, qesh i vogël. Qesh i vogël e rrita në prend bove të mërzita, s'di me shos me lexu, drejtën shkollë, po do me shkollë. Nëse shkolla në Shelviç. Okej, hajde se edhe vetë shpërblimin. Ata jap më bjarin. A mundesh me hap? Hajde. Që tash ku shkon shkollën gjatë dëgjoj se po besoj, shpresoj. Që ka... Bluetooth për music. Hajde, egzofsh.